Përshëndesim në këtë moment edhe Eros Grezën, me mbrëma Eros, mirë se vjen në procesi sportiv. Ke qënë në hestje për një kohë shumë të gjatë, nuk të kemi parë të luash me ekipin kombëtar, me gjitha të jetas më të ekipi B, duke qënë se ke patur disa mos marveshje me Steven Zerard, por urime për gollat edhe duat të të pysë dhe për mardhenjen që kemi trajnirin tani me një emër shumë të madhë si Zerard. Po, së pari, përshëndes gjithë aty në studio. Po, kam kalu ca momente shumë të vështira, do të thosha, se edhe me kombëtarën, edhe me klubin. Mirë, po, ja, po mundohem gjithë atë energjinë negative, dhe më të që i ka pas këto kohë, tani po e nxjerr jashtë, po ushtroj fort dhe po mundohem që t'jap maksimumin edhe pse jo me ekipin e parë, me ekipin e dytë, kështu që po mundohem ta mbaj veten në formën më të mirë deri në janar. A je në formë të mirë, Eros, dhe ndjen që është momenti ytë për të rikthyer edhe në kombëtare? Po, ndjen normal, ndjen shumë mirë, sepse kam punoj fort, do të thënë edhe me stërvitjen në ekipin edhe kështu edhe privat, që të mbaj formën sa më të mirë, po në ato, do të thënë minutat që nuk i bëj me ekipin e parë, më kanë penalizuar disi edhe për kombëtaren, sepse nuk mund të marr një ftesë. Ke patur kontakt me Rejën këto kohë? Jo, kontakt nuk kam pas më aske, do më thënë, pas ati incidentit që ndodhi dhe me kombëtarën në Qeshorë, nuk kam pas në kontakt më aktive nga federata. Ore, Grezda, kam dëgjuar që ke filluar të ndjekësh shumë atë programin në shtëpinë tonë, është e vërtet? Jo, këtu në Skoci nuk më ka këtë kamerët të Shqipërisë. Se t'kam baruar abonimi, Grezda? M'kam baru. Ore, dëgjoj, e bërë dhe problem për Instagramin, se di edhe të klubi në Skoci, të që canë kanë thëndë një gjë për Instagramin, apo rritet sociale, pëse qarkullojnë këto lajmet? Qa ka ndodhë me ty? Jo, për rritet sociale, kështu i vetëmi një që më të në gjikojë është vetëm babi, për ta tjerët, jo. E pra se shumë aktiv Erosi, gjithsesi atë mungon grumbullimin kombëtar Erosi dhe a mendon se mund të rrezikosh pak nga incidenti që përmende pak më parë që ka ndodhur me ty, ke reflektuar pak edhe me ekipin kombëtar përveç se me Rangers? Po, do më thënë nuk them që kam bërë gjë të mirë, po nëse do të thea, do më thënë ku e në brafsh, pra do të bëhet një dhe veprim, sepse gjëra që ka ndodhë aty, di vetëm unë dhe nuk e din, do më thënë njërës jashtë aty nuk e din, mirë po do, pra preferoj të mbaj, do më thënë brenda vetës, mirë po normalisht që më mungon kombëtarja, më mungon zarë që luan kombëtarja, shikojnë deshit dhe më rëzitem që nuk jam aty, mirë po shpresoj shpejt që më thënë të filloj të lozë të klubi dhe pastaj të marrë dhe një tiri nga kombëtare. Oke, Redi ndoshta do t'i api një këshillë Erosit duke qënë se Redi Erosit ka patur mundësit luaj dhe për Kosovë në vite më parë duke qënë se është dhe nga Gjakova. Zjodhi Shqiprin, që këshillë dhe je pjesot për t'u bashkuar grupit? Këshillë të bëgjët, si shduhen bërë mëra, i e di se që duhet bërë. Momentet të vështira kalojnë gjithë. Ka moshën, ka dhe aftësim për të rikëtyre shpejtë. E pa e tha dhe vetë, para njërë do të dojmë e klubën e ti. Komtarja ty është. Neve në pozicionën e ti, po themi, nuk është se kemi shumë lojtarë. Alternativat e nuk e nëse arë në aqtë më dha. Por në qëse i ka sildin e dur, po themi, personalizmi dhe performansën e dur, vëndin e ka aty, sepse cilësit nuk i mungojnë.